Dashuriet edhe dashuranat e astrologjisë. Sot kena me folë për një event shumë të rëndësishëm e ai është Saturni. Saturni po drejtohet, se u konë të shku mrapsht. Tash e ka nisë me shku marë. Në datën 27, ai nisë marë edhe disa gjana do të kthehen në vendin e vetë, ose do të qysh me thonë, diku ku s'ju ka shku barë, do të nisë të shkojmë barë. Majnin mend që Saturni, deri në shkurt të mujt të vitit që vjen, është në peshqi, pastaj do dalë, do të fillojnë ciklin e vetë të ri, janë nisë pej dashit. E atëherë kemi me pas vërtet ndryshimet më dha. Por tash për tash, ndryshimet që na i bjen Saturni janë këto. Janë nisin prej dashit. Dashi është shej e zjarrt, kardinale. Pra, është ai që nis gjanat, edhe në këtë event ai do ta ketë me ndërdijen e vet. Munden me pas vendimet të cilat ai ka mipru vetë me veten, andrat duhet me pas kujdes, intuitën, edhe le ta din dashat që prej shkurtit të vitit e arshëm ata ma nuk do t'jenë kur të njëjtit njerëz. Demi është shej i tokës, elementi tokë, edhe është shej fix. Domethënë kur thot një dem diçka, ajo është për jetë. Nuk ndryshon edhe është shumë i fiksuar mas vendimeve të veta. Çka është me rëndësi me thonë për këtë event, të cilin jena të e trajtu sot, Saturni për ta është në fushën e 11. Ata do të kenë mundësi që të hapin shoqërinë e vet, edhe të diçka që ka çalu në paraqitjen e tyre skenike ose para publikut, ose me masa të mëdha, me njerëz shumë, tashmë do të filloj të shkojë mbar. Binjakët, ata të cilët janë ajër edhe i ndryshueshëm. Domethënë, prej të gjithë shejave, më i ndryshueshmi edhe më jo i kapshmi janë bineqet, sepse i kanë edhe elementin, edhe natyrën të ndryshueshme. Për këta, ky event do të ndodhë në fushën e 10, në karrierë pra. Ku nuk ka qenë tuhes dhe i me tash bineq në karrierë, durim me datën 27 Saturni do të kthehet mbar dhe do të merrni atë çfarë keni merituar. Gaforja sheja e ujit e para, e ujit kardinal, dhe më thonë e burimit e ujit, i bjen si me thonë nëse mujmë me krahasu me ujin në natyrë, atëherë është një lumë, sepse buron edhe lëviz. Gaforët i kemi të sfiduara në fushën e dijenis re, ose filozofisë, mistikës, gjanave të cilat ata ju ka intut, po tash ka ardhur koha me i mësu pak ma shumë edhe me i kuptu. Të gjithë jo të cilët jeni gafore, e keni mundësit mirë me anis një yoga, ose meditim, ose çka do tjetër. Është mirë me njoftu edhe në ikon për jashtë, po aty u ka stagnu, tash do të nisë mbar në fushën e 9 për juve. Luani është sheja e zjarrt, fikse. Domethënë, edhe zjarrt, edhe fiks, edhe nervoz, edhe e palikundën. Kështu që për luanat, kjo do të ndodhë në fushën e ringjalljes. Ata kanë mundësi që të ringjallen, të fitojnë para nga dikush tjetër, të kenë mundësi të takojnë një partner i cili do të bëjë shumë para në jetën e tyre, shumë të ardhëna dhe shumë materiale, po ashtu ata kanë mundësinë që të ringjallin veten edhe pikpamjen se si e shohin veten ata. Virgjëresha është shej e tokës, por e ndryshueshme. Për Virgjëreshën thuhet që është motra e bineqve. Po ashtu, Virgjëresha është ajo e cila është shumë e disiplinuar, overthinking, mendon shumë, dhe ky event qellor për ta ndodhur në fushën e raporteve. Diçka që ka ngecur, një fjalosje e vjetër, ose çka do që do të ketë qenë në raportet e juaja, tashmë do të rregullohet, e Saturni din mas miri në botë me i rregullu. Peshorja është shej e ajrit, mirë po është kardinale. Që dhe më thonë që në kardinale, dhe më thonë që është merr iniciativë, e hap rrugën për të tjerët. Shej e peshorës e njohin për disiplinë, e njohin për korrektësi edhe për një balans të cilën ata e kërkojnë gjithmonë. Ky event qellor për ta ndodhur në fushën e 6, e ajo është rutina ditore dhe shëndeti. Domethënë, të keni kujdes, çka s'ka ecë në punë, tashmë do të fillojë të ecë mbar. Po ashtu, është një periudhë shumë e mirë nëse do në nis fitness, ose çfarëdo diete që keni qef me bo, është mirë me nis në këtë periudhë me datën 27, sepse qatë ditë Saturni ndiset mbar.
Akrepi. Kur flasim për Saturnin, gjithmonë duhen me ditë që ajo është planeta e cila na mëson përmes dënimeve. Nëse Saturnin e kemi pas retro, ai ka qenë në mundësi të fundit me na dhënë për me i rregullu disa punë. Kështu që të gjithë juve, të cilët keni investuar dhe keni punu për me ndrejt gabimet e juaja, do t'ju jap mbarësi. E sidomos akrepave, të cilët këtë event e kanë në fushën e dashurisë. Për akrepat të vjen një rregullim raportesh në dashuri ose edhe një dashuri e re. Shigjetari është sheja e optimizmit, aty për momentin e kemi edhe diellin. Shigjetarëve duhet me uru ditëlindjen, se është koha e tyre, e kajnë Marsin në shtëpi, Merkuri ka shku deri te Akrepi, po do të kthehet prapë në shigjetar, e për ta ky event, është shej i zjarrit edhe e ndryshueshme. Domethënë zjarr, por nuk i dhënohet dhe nuk e mon shumë i dhënimin si luani, i kalon pak më shpejt. Shigjetarët këtë event e kanë në fushën e 4, që ka të bëjnë me ndryshimin emocional të tyre. Ata, masi që të kthehet Saturni në rrugën e drejtë, kur mo nuk do të ndjehen njëjtë. Bricjapi, shej i tokës kardinal, bajagit vështirë. Edhe tokë, që domethënë për tokë është shumë stabil, po edhe kardinal, që i marrin ndryshimet. I njohim si një shej bajagi i ftoftë. Për ta, ky event qellor do të ndodhë në fushën e 3, janë raportet me familjarët e tonë, jo me nanën, me babën, me vllaznit, kushrit, kolegë, edhe njerëz që i takojmë çdo ditë. Aty ata do të kenë mundësi që të rregullojnë ose të ndërprejnë përgjithmonë disa raporte. Ujori e njohim si sheja të cilët na nuk i kuptojmë, ata neve na kuptojnë, na ata si kuptojnë, sepse ata janë gjysëm alien, jo alien, nuk janë. Janë ata të cilët jetojnë një periudhë e jetojnë jetën më herët se sa të tjerë, domethënë janë avangard, janë para kohës vet. Ujorët janë shej i ajrit edhe janë fix, domethënë ajër, informat edhe fix. Ata gjithmonë janë të bindur në ata çka mendojnë ata, janë të pa bindur me dashur me ndru mendimin. S'u janë ndron kurr. Ujori do të ketë shumë mundësi të mira financiare, një ripërtrimje ose një borxh i kthyer, ose edhe mundësi të mira për financa shumë të mira. Saturni shpërblen, po kur shpërblen Saturni është mrekulli. Kur dënon, rujën e mirë. Peshqit është sheja në të cilën edhe po ndodhet Saturni, ju kom tregu deri në shkurtin e 2026-s. Atëherë Saturni do të përfundojë ciklin e vet në për të gjitha shejat për të vazhduar prej fillimit, që është një fillim shumë i mirë, i ri, kur do të hyjë ai në dash. Përderi atëherë, për peshqit e kemi fushën e parë edhe mundësinë e fundit që të ripërtrihen, ripozicionohen në raportet e veta, rimendojnë atë çka dëshirojnë ata. Pra, kemi harru me tregu që shej ujit edhe i ndryshueshëm, edhe emocion, edhe ndryshim. Kur nuk mundesh me ditë se si po ndihet një peshk. Këta ishin të gjitha shejat, e ju nëse keni qef mi pas një hartë natale, një takim personal me mu online, ose çfarë do lloj informacioni lidhur me astrologjin, mundeni me më kontaktu në këta numra telefoni, ose në rrjetet e mia sociale. Për ju të cilët keni interesim për astrologji, poneni subscribe, like, comment, të gjithë kanalin tonë në YouTube, po ashtu, deri atëherë, ju mos harroni me qenë të butë me veten, shumë të kujdesshëm me të tjerët.